Ndërkohë, në anën tjetër Laçi përballet me Tiranën, Laçi i Gentian Mezanit, Laçi me shumë ndryshime, arriti të merrte dy rezultate pozitive, u kthye tek negativ. Nuk e di, përball Tiranës Orgeshej që do jetë një ndeshje shumë interesante midis dy skuadrave që ka pasur vjeshmëri jo shumë të mirë gjatë sezonit. Në fakt, ky sezon në kategorinë superiore ka qenë shumë i çuditshëm sepse ka pasur shumë skuadra që na kanë mësuar me rezultate shumë të ndryshme. Por që unë e shikoj si ndeshje të barabarta dhe të treja rezultatet mund të jenë të mundshme. Laçi mund të jetë disi më i favorizuar për faktin që luan në shtëpi, por Tirana si kampione besoj që ka ardhur momenti që të japë maksimumin dhe të marrë 3 pikët që mund ta mbajnë në garë për titullin kampion, sepse ndryshe besoj që edhe mund të rrezikojë shkëputjen nga Partizani. Ama duhet pranuar që stadiumi i Laçit mbetet një nga fushat më të vështira. Më vështira, por çka kampionati shqiptar. Në fakt 2-3 sezonet e fundit ka pasur edhe skuadra që i kanë marr pikë. I kanë marr shumë pikë sepse nuk është më si dikur që tifozëria vendese ushtron dhe shumë presion ndaj futbollistëve kundërshtar. Ka ndryshuar mentaliteti edhe te Laçi. Ka pasur në fakt shpesh probleme.